Analisti politik Dragomir Angelkoviç ka thënë se presidenti Serb Aleksandr Vučić e shfrytëzoi situatën në Kosovë për të fituar pikë politike dhe për të negociuar me Perëndimin. A i theksu se vuqish me trajtimin e tinda i Kosovës, të regon se sa respekton kushtetutën, dhe se kjo është diqka që nuk duhet të nashkaluar e qëtletë. Vuqish të regon të për alla patriotike, Kosovë është moneda me të cilën a i, paguan për manipulimin e zgjedhjeve dhe aferave, në mënyrë që përëndimi të akthej kokonanash. Ajo që përbën me Kosovën është vetëm një tregues, se si posilet në përgjisi me gjithë Serbin, a i nese mund të ndryshe kushtetutën, dhe shpalet për se silet kështu në Kosovës, se kësu janë në podcastin Gravitacioni i Qendrës Medial, ku ishin tëftuar dhe panelistë të tjerë. Ajo që gjithë të gjithë folsi të randakor të se Olivier Ivanoviq, pra qëtë një pikë thesën jetën politike të sërbëve në Kosovë. Ne kemi përfajsues, po përfajsuesit ta nuk kam përfajsues. Tha Milica Andriq Rakic, përfajsues e sërbëve nga Kosova, nga organizatë ju qeveritari iniciative e rejtë sociale. Ajo tha se si lista serbe si deke partijës progresive sërbë në Kosovë, kryon iluzionin e përfajsimit të interesave sërbë, por nuk ka përfajsim real të interesave sërbë. Rakisht të eksese vështirësi normalizimin e mardhënjeve, vjen nga të dyja palët, si nga Beogradja dhe shtu nga Prishtina. Si shta ajo, politika e formimit të komunave serbe dhe vedalje serbe nga institucionet të Kosovës, promovën separatisme në teritor dhe vështirësën dukshëm integrimin. Kujtëm se më herët analisti politikë Angelkoviq, deklaroj se zgjedhën e serbi ishë një organizim në të cilën opozita, Hyri let pa luftuar për një kushtë vetëm për të parandaluar vjetën e zgjedhjeve, dhe dhe se opozita u vendos në gjiotin politike të vuqic. Do është asë i që shprej a i, sepse t'i kushka përëndimi ka premtuar, se zgjedhje do të jemë të parnuashme së më parë. Për përëndimi nuk është rëndësishme i demokracia në Serbi, por vetëm që vuqic të një Kosovën. Lërësoj Angel Kovic, dhe dhe, dhe se t'i klartat e vuqic në vushatën para zgjedhore, lanë të kuptojt se do të nëndodhë një vjedhje madhe. Opozita lejoj që gjirat të përfundoj në këtë mënyrë duke u futur letësisht në procesin zgjedhorë, ka theksor Angel Kovic. Si pas të opozita duke protestuar, nuk duhet të fokusuet vetëm në zgjedit e Beogradit, por duhet të kuptoj anulimin e të gjithë procesit zgjedhor.